mendoj që është hedhur një hap shumë i rëndësishëm përpara. Kur kam parasysh se cila do të ishte pasojë nëse nuk do të kishim pasur një marrëveshje konsensuale midis palëve. Pra, ndoshta ka shumë qytetarë apo aktorë që nuk janë shumë të lumtur sepse kanë pritur ndryshime edhe më thelbësore në sistemin. Por këtë gjë, fakti që kemi një marrëveshje konsensuale është shumë pozitiv. Po të kemi parasysh se cila do të ishin pasojat e menjëhershme të kalimit të njëanshëm të një reforme zotore, do ishin pasojat shumë të rënda. Ka parë do zëronin zonën si përqelje në shpejtë negociatave me bashkimin e Europian, dhe së dyti do të radikalizonin edhe në te situatën e brëndshme, që edhe kështu si ka qënë edhe të është, është mjaftë të tepër të për të komunitet, për të popull me ka shumë probleme sociale për të përballuar më tej. Kështu që është edhe një hap i rëndësishëm pozitiv. Përpara duhet të vazhduar me gjithë hapat e tjerë, vetëm që garantojnë deri në momentin e zbatimit të këtij kodi zgjedhje të tjera dhe të ndeshme, por njëkohësisht duhet të vazhduar edhe me gjithë çështjet e tjera që kanë të bëjnë me përshpejtimin e çeljes negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, sepse ky është një qëllim kryesor i gjithë popullit shqiptar dhe kujdesit të politikë duhet i përgjigjen objektivi parë kombëtar, sa më shpejt e pa humbur kohë dhe kultura e konsensusit duhet të vazhdojë të gjitha çështjet e rëndësishme që kanë të bëjnë me këtë interes kombëtar. Po kështu do të theksoj edhe diçka tjetër që është mjaft e rëndësishme në këtë situatë që e shohim këtu në Kosovë, që ka qenë nga zona më të pikëro edhe të përmetit, por edhe me pasoja të përshkak të pandemis, ku ende kemi familje që dhe në qadrë, të mendojt më shumë për to pasoja sociale si kam patur qytetarë, dhe këtë në ratëpar dhe të bëj politike, dhe të bëj në vendimarsit, edhe kjo kërkon të punojnë të gjithë për paqen sociale dhe për të ofruar siguri, jo vetëm për zgjedhjet e tjera demokratike, që është detyrim i parë, por i kosisht edhe për të luftuar dhe për të adresuar varfërinë. Dhe duhet të them edhe një gjë tjetër që mënyra më e mirë dhe ilaçi më i mirë për të luftuar varfërinë është demokracia, sepse është e qartë që niveli i varfërisë është asimetrik me nivelin e demokracisë, pra në vendet më të përballuara demokratike niveli i varfërisë është mjaft i ulët, dhe në vendet ku demokracia ruan, varfëria rritet. Da i shpresoj që të gjithë të keni të qartë mesazh dhe ky hap i parë që është hedhur në këtë mënyrë pozitive të vazhdoj për të garantuar zgjedhje plotësisht të lira të ndeshme, sepse në fund fare dihet që dhe zbatimi i kodit është një kusht, madje ndoshta është kusht edhe më i rëndësishëm se sa vetë konsensi për kodin. Faleminderit.